pak... Avokate, kam bërë dje një pyetje, ka gjasa që të dalë dëshmia e Veliajt në media? Dhe kush do të nëzirëte në që se do të nëzirëte? Jo, problemi është këtu. Do të përgjigjem kësaj, apo kësaj, ja, përgjigjë njërë kësaj, pasaj për, për balin e Berishën e Medës. Do dali dëshmia tia, do dali, po do dali vetëm kur të venë avokatët që do marin dosjen, po? Avokatët e të pandehur për katës, a, okay. Ata kanë të drejt njën me aktet dhe do marin dosjet. Po, aty është dëshmia Veliajt. Dhe duke marë dosjen, aty janë të ratë dëshmit dhe pasaj ajo doli, do më thë, nuk ka me sekret, por, nuk marin dosjet. Por, dhe sa të shkojnë në gjukat... Por, nga tjetër edhe në gjukat, po? Ajo del në gjukat, pëse se do të përdoret si provë. Po, si është mundu që her pas herë, kur ka temat të ndjeshme, duket si kur del nga një flete, e spaku del për konsum publik. Kush e nxjerr atë? Po e nxorë një nxjerë vetëm spaku. Vetëm spaku? Vetëm ata e nxjerë tani... etu si BKHS, po? Edhe prokurori qeshtjes, ndosë edhe ndonjën ato sekretaret, se edhe ato atje tifozit partive të ndryshme, edhe ato e shikojnë kur i shtypin e kur i bëjnë e tjera me radhe, dhe ndosë edhe këshu, që i japin pa firme, pa vullat, ose në sistemi nxjerrin, edhe i japin, edhe këshu ndosë. Të vazhdojmë te i me këtë... Vazhdojmë me temën. Me temën... Tani, që është ky sulmi i Veliajt për balë dyshes Berisha Meta? Tani, jo. Problemi është këtu. Është për të sfumuar çështjen në SPAK apo është një lëvizje re politike e Veliajt? Problemi është këtu. Tani, është e vërtet që ai ka dhënë shpjegime në komisionin hetimor. Dhe ato kanë vlerë, pra edhe provuese për SPAK. Jam i bindur që SPAK mbi atë bazë ka ndërtuar dhe pyetjet, po edhe të gjithë procesit, domethënë, çfarë ka në proces, sa dalin gjëra të paqarta e tjera nga ato që nuk ka dhënë shpjegime në komisionin hetimor, dhe nuk kanë dalë komisionin hetimor, po janë problemi që kanë dalë më mbrapa, sepse po të mos kishë gjë për të thënë Velia, mbas komisionit hetimor, nuk e thrisnin me ata. Sepse ishin të... është ajo që thotë avokati që... Po, se zauruar dëshmia. Po, juridikisht është kështu, thënë kjo gjë. Por, kanë lindur pyetjet tjera. Tani, problemi këtu është, do më thënë, abuzohet me te që e thiri vajti vetë e tjera. Tani, në fakt, kur këtë djeni për një vepër penale që e shkryer, ti o ben kalzim, ose dhe i thua SPAK, i thua që unë kam gjera për këtë qeshtje, dhe SPAK e planifikon dhe të thëre. Mund të kishte kopjuar gaz bardi, mund të qonë të informacion. Urdro? Mund të kishte kopjuar gaz bardi, në qonë të informacion. Jo, jo, të thëresin, them, do më thënë, basi ti i thua, edhe ti kërkon se këtë djeni për një vepër penali që e shkruar, se këtë djeni do të dëshmosh, je person, do më thënë, ke që a thua atje, ke prova e tjera, mund të kërkosh. Dhe SPAK-u e vlerëson, të thret a nuk të thret, por nuk vetë do të në SPAK vetë, do të thresin, që që dje e jeshtë thirur atje. Dhe e dyta, këtu me rëndësishmja, si pas vlerësimi tim, do më thënë, është kjo, dy qasjet, dy botët e ndryshme në këtë vend. Një botë, bota e vjetër, bota e asaj rumpallës, që nuk e do shtetin ligjor, që nuk e do ligjin, dhe që ulrin kundër SPAK-ut, dhe që nuk le gje pa anatemuar, e të tjera, me radhë, edhe ata kanë shkuar kur janë thirur. Dhe që nuk le gje pa thënë, dhe që kur dalin andej, do më thënë, dalin me një gju që është e papranueshme në çdo aspekt, që sa herë vete dikush prej tyre që thirret ose ndalohet e bëhet, ata dalin dhe protesta me ulyrima, me dalin dhe thonë dhe do të nxjerrim me forcën a burgu e tjera, pra që është bota Berisha Meta e përmbysur e vdekur, dhe një bot tjetër, kjo bota tashme e ligjit, e shtetit, e respektimit ti, e respektimit institucionit, që jo vete vetë, atje vete i them, do më thënë, vetë, kur vëtresin, vetë, vemi, por nga nga tjetër, kur dalim kja ndej, ato që janë sekret e themi, këtu është sekret, nuk kam që them, nuk dalim të justifikojnë edhe të tonë, që usë kam berasin gje, unë jam nga më të pastrit, e tjera me radhë. Ajo protesta e djeshme, kur Velia shkoj atje, ajo është, do më thënë, është e papranushme, është edënushme, edënushme, nuk ndodhë kur, nësë një vend botës jo e jo, po mbi gjitha për para këtyre organeve, që po heton një qeshtje, ato janë të panvarura në hetimin e qeshtjes, janë të varura vetëm nga ligjit dhe do zbatojnë ligjin, dhe këto konsiderohen si presione, këto konsiderohen që unë dua pa tjetër që ti ta fajsosh këte.
Do më thënë, deni gjyqë, as deni gjyqë, gjyqin ja bejun në fillim. Pasaj, kur të bësh gjyqin ti, atë realin, ligjorin, e tjera, pak rëndësie, pak vlerë ka. Por nga ana tjetër, edhe kush ven faktikisht aty në këto protesta. Okay, mirë, në këto protesta, ven element që janë të inkriminuar kokë e kemë vetë, edhe kjo është, do më thënë, absurdi mi madhë, që nëse janë të inkriminuar, letë meren organët e drejtësisë, po pyet jashtë... Po meren ata faktikisht, se me atë po meren, se ata që vajtë në të gërdecit. Okay, mirë. Se ai djalifariut atje, djalifariut e thashe dhe dje diku, djalifariut duhet dalë atje të protestoj më shumë kundër motrës vetë, sepse motrës vetë me shkelzem berishëm, bënë gërdecin, edhe përfitona gërdeci. Gardini...